Kërkesa e Ministrisë së Arsimit për zhvillimin e mësimit në auditore për studentët e viteve të para në universitete nuk u pranua nga Ministria e Shëndetësisë. Argumenti pas këtij qëndrimi është i prerë, se universitetet janë vatra të larta infektimi, ndaj dhe prezenca e studentëve të viteve të para është e pamundur. Ministria e Arsimit përmes kërkesës vlerëson se në këtë mënyrë studentët do të njihen me mënyrën e mësimdhënies në auditore dhe më pas të vijnë online. Në një letër zyrtare drejtuar Ministrisë së Arsimit, thuhet se pas mbledhjes së Komitetit të Ekspertëve, është vendosur që të paktën në muajin e parë të mos ketë mësim nëpër auditore. Kryetaria e Komitetit të Ekspertëve, Mira Rakacolli, në një deklaratë për mediat, u shpreh se mësimi duhet të kryhet online, të paktën për një muaj. Gjithashtu, edhe konviktet do të mbyllen për të njëjtën periudhë kohore, ndërkohë që rezidencat universitare 1 dhe 2 në Tiranë bën me dije se pagesat e kryera do të kompensohen në muajin dhjetor.